Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje profesor doktor Berisha, përshëndetje të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, sidomos ju që jeni këtu në panel. Falënderime për nismën e marrë për të takuar virtualisht me ne, sidomos për thyrjen e klishes së takimeve para elektorale, pra kjo është një gjë që është për të vlerësuar shumë. Atëherë jam Gerald Gjari, ose e njohur si Big Basta, dhe ndodhem në Auckland, në Zelandën e Re. Mbasi jam më I larg në këtë panel, por çdo ditë më shumë jam afër me ngjarjet social-politike në Shqipëri. Edukimi I fëmijës sim dhe ardhmja e tij apo edhe e jona ishte arsyeja zgjedhjes së Zelandës së Re për të jetuar apo emigruar. Një tjetër arsye është se kam investuar shumë më shumë se gjysmën e viteve të jetës sime në muzikë dhe më vjen shumë keq se duke se po shikoj që lufta për funksionimin e drejtës së autorit në muzikë është tani më e humbur. Më vjen keq se sa herë që një politikan publikon një libër me ideologji apo kujtime, merr të ardhur nga e drejta e autorit. Por sa herë një muzikant krijon, duhet të përfitojë sa më shpejt nga çfarë të dalë më parë. U frymëzova shumë nga artistët e vjetër, të cilët me zinë zjerin shpenzimet mujore për familjet e tyre, dhe pash veten time në të njëjtin pasqyrim. Dhe kapa trenin e fundit për të investuar për të ardhmen time dhe të familjes time. Prandaj me përulje ju lutem që kjo e drejtë autoriale apo pronësi intelektuale dhe funksionimi I saj të jetë në plan kryesor të programit të Partisë Demokratike në ardhmen në pushtet. Gjithashtu duke qenë se jam mik edhe dhëndër në Kosovë, ndjek me keqardhje e curinë e nismës Ballkani I hapur I cili paturpësisht po tregon se në vitin 2022 mes vëllezëve dhe mes një kombi faktori serb po përdor sërish politikën për çaje dhe sundo, njësoj si në kohën e Mladim Popovicit me krijimin e Partisë Komuniste në gjatë luftës së dytë botërore. Tani duke qenë se ju jeni parë shpesh si babai I bashkimit një kombi dhe që gjithashtu po e shikoni dhe po e ndjeni se fryma vllazërore po duket si më e zbehur, çfarë politike do ndiqni që Shqipëria të rifitojë sërish atë reputacion në Kosovë dhe për të rikthyer tek vëllezërit tanë atje? Dhe për të rikthyer besimin tek vëllezërit tanë atje fal. Atë po ndalim këtu për të respektuar dhe afatin kohor, po jo se nuk kam shumë më tepër pyetje për të shtruar, po gjithsesi ju uroj sa më shumë suksese dhe ju falenderoj shumë për këtë nismë dhe ju falenderoj shumë që jam pjesë e këtij paneli. Ndihem shumë I nderuar dhe nga Auckland, nga Zelanda e Re e largët, ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë.